Ramazani, muaj hyjnor, që ndriçon shpirtin dhe pasuron shëndetin. Psikologjia. Agjërimi nuk shëron vetëm sëmundjet e trupit, por është edhe një kurim i mirë psikologjik. Tom Bernes, një student i cili ka provuar të agjërojë pa pasur asnjë lidhje me Islamin, thotë: "Unë e konsideroj agjërimin më shumë si eksperiencë të thellë shpirtërore, se sa trupore. Megjithëse fillova të agjëroj për të ulur peshën e tepërt, e kuptova që ai është shumë i dobishëm edhe për aktivitetin e trurit. Agjërimi ndihmon si në mënyrën e të menduarit, në lindjen e ideve të reja, ashtu edhe në përqendrimin e ndjenjave. Nuk kishin kaluar shumë ditë nga fillimi i agjërimit në strehimin shëndetësor, kur ndjeva që po kaloja një gjendje lartësimi të paimagjinueshme. Tani e bën një gjë të tillë disa herë në periudha të ndryshme kohore, nga 1 deri në 6 ditë. Në fillim, qëllimi ishte të pastroja trupin nga shëndeti i tepërt, por tani agjëroj për të pastruar edhe shpirtin tim nga gjithë të metat ku kam ngecur gjatë gjithë jetës time. Sidomos pasi shëtita në përbot për disa muaj dhe pash pa drejtësitë në të cilët jetojnë shumë njerëz. Ndjej se jam përgjegjës në një mënyrë apo në një tjetër për atë që u ndodh atyre, kështu që agjëroj si falje për këtë. Kur agjëroj, më ikën tërë dëshira për ushqim dhe tërë trupi më ndjen një rehati të madhe. Ndjej që shpirti im largohet nga ndjenjat e këqija si lakmia, xhelozia, ligësitë, dëshira për sundim. Gjithashtu ndjej të largohen dhe disa gjëra që më ndjekin gjithmonë pas, si frika, luhatja apo ndjenja e mërzisë. Tërë këto nuk i ndjej të ndikojnë tek unë gjatë agjërimit dhe gjej një mirëkuptim të mrekullueshëm me tërë njerëzit gjatë kohës së agjërimit. Gjatë agjërimit, trupi ka një periudhë të plotë pushimi, nga e cila përfiton në mënyrë të shpejtë. Agjërimi ndihmon në mënyrë efektive në shërimin e shqetësimeve psikike dhe të atyre erotike. Forcon vullnetin e agjëruesit, sensibilizon dhe zbut ndjenjat e tij, i forcon dashurinë ndaj të tjerëve dhe i largon nga ngrirjet, ngacmimet dhe tendencat për veprime agresive ndaj të tjerëve. I kalit atij ndjenjën e shpirtmadhësisë. Ai na ofron mundësinë që t'i akordojmë natyrës dhe karakterit ton dhe njëkohësisht të zhvillohen tek ajo cilësitë e durimit, ekuilibrit, kontrollit dhe vetëpërmbajtjes. Në këtë mënyrë, agjërimi forcon dhe mbështet personalitetin e njeriut, e bën atë më të fortë për të përballuar problemet dhe vështirësitë e jetës. Të gjitha këto, pa asnjë dyshim, pasqyrojnë në mënyrë të vetëvetishme në shëndetin e njeriut. Atmosfera shpirtërore gjatë agjërimit ul stresin, i cili ndikon në kualitetin e jetës dhe bëhet shkak për shumë sëmundje. Dhe gjatë kohës së agjërimit, ne përjetojmë më pak stres. Agjëroni që të jeni të shëndetshëm. Ramazani